E tha edhe vetë që ke nis me 3 vjeç. Ndoshta nuk të kujtohet shumë mirë që ajo koha e 3 vjet, por a i kujton momentet e para kur ke fillu me dasht notin, edhe kur e ke hek qatë frikën e ujit, e notit? Une kom hek frikën kur i kom pas, për shembull, 5 vjet. Tani prej asajna ja kom fillu me pas gara. Dhe të me cikën që në garën e parë, në shteg, jam kane e para. Me 5 vjet, në shteg ke qenë e para, në garën e parë që ke marrë pjesë. Ose me 6. Me 6. Nuk më Aty kujtohet. dikun, po. E tha që e kem largu frikën me 5 vjet. A të kujtohet koha kur nuk e ke dasht shumë ujin dhe notin edhe ke pas frikë? Me 3 vjet kur ja kom nis fillimit. A të ka tregu mami, ndoshta? Jo, jam vetë e maj men që kur ja kom fillu notit, jam tu pak, sa atë masi është hera e parë. Parë. Edhe trajneri jam theke mi prekom, kurse unë si preksha kom, edhe nëse me isha me mbri. Okej, do me thënë, po kjo ka normale.